Gaze? Bună ziua, bine v-am găsit la conferința de presă a celor de la Vlaznia. În fața dumneavoastră sunt antrenorul echipei oaspete, spaniol Mirel Joza și capitanul Gurișta. Prima oară am să-i rog pe ziariștii albanezi să pună întrebări, urmând ca apoi să puteți să adresați și întrebările dumneavoastră ziariștii români. Ok, mulțumim. Profesor Joza, ne dit pe Vlaznia de Craiova. Și dumneavoastră atmosfera în squadră, genia futbolistului? Unë nuk më të flasë për gjendjet veçantë futbolistëve. E para punës jemi shumë të gëzuar që mbritëm mirë. Jemi shumë të gëzuar që edhe pas lodhemi mirë gjatë kësaj periude. Gjithashtu jemi shumë entuziast sepse gjejmë këtu një stadium bashkohor. Kjo është kryesorja për ne, pastaj përsa i përket gjendjes së lojtarëve, përsa i përket gjendjes së skuadrës, është një gjendje e njëjtë me përpara ndeshjen që ne bëm në Shkodër. Dhe mund të them që është një gjendje optimale. Për më tepër mund të flasim më vonë për sa i përket ose në pyetjet e mëtejshme. Okej, përkthime, zëta përkthejmë të vetëm pastaj gazetarët. Profesor, 1-1 pas vetë ndeshjes parë. I favorshëm ende për kualifikimin për Vlaznin? Unë mendoj që kishte dy tablon në ndeshjen e parë. Një pjesë parë që skuadra udhëtuese, Universitetea Krajovës, e interpretoi mirë. U gjendëm në befasi për disa veprime që nuk ishin individuale të lojtarëve, po ishte si skuadrë që funksionoi mirë. Dhe pjesën e dytë, ishte skuadra jonë e cila, për mendimin tim, do t'i japë shumë vlera skuadrës time për faktin sepse pas shoku që pësuan në minutën e 25, më të themi në fund pjesës parë ose minutën 22, që arë në minutë o bëgolje, themi që skuadra nuk e vazhdoj këtë goditje që pësoj nga kundështari, por hyri me një inisiativ tjetër në fush. Por patëm e kulibra më të mira në fush në lojës përsa e përket ndërprerjes kundër sulmit kundështarë. Mi shparë shparë gjatë sajnë i jave të pragneshjes me Krajovën, duke se mund të kjetë ndryshime në formacionin e partë e Vlaznisë, mund të konfirmojë të një lëvizje? Unë nuk mund të konfirmojë lëvizje, në mëndin time mund bënë lëvizje, po unë nuk mund të konfirmojë lëvizje, jo sepse kundështari do të në njofi me lëvizje që ne bëjmë, sepse e dim shumë mirë që dhe kundështarat në shikojnë, por më tepër dhe të fokusohem ke ndeshja parë. Konfirmimet dhe të keni nesër për para se skuadrat zbresin fush, për faktin sepse unë presë dhe stërbiti në fundit dhe papriturat nga njerë në nëzirin në konkluzione të pa drejta. Nga skuadrat do të kërkoni të luaj si në pjesën e dytë në shkodrë? Normal mu me intereson entuziasmi, sepse të lush futbol pa entuziasm, atëre ka ardhur që të humbësh neshin. Kështu që kryesorja është entuziasmi, kryesorja është që ta gëzojnë futbolin, lojtarët e mi flas. Normalisht pres dhe një universitetea e cila do të rritet cilësisht në fushën e vetë. Cilësia pra do të mund tjetë edhe më e lartë. Kështu që ne na bi për detyrë që mos të luim si pjesë në dytë Shkodrë, po të luim dhe më mirë. Në këtë aspekt, me shparë dhe në shtypin sportiv dhe drejtuesit Krajovës, kanë kjo mbulën dhe kërkojnë me insistim kualifikimin e të një tretë. Është kjo ndoshta një presion dhe psikologjik në Vlaznisë? Drejtuesit e universitetes kanë të drejtë të kërkojnë. Kanë të drejtë të kërkojnë, pse? Sepse kanë investu shumë kjo skuadrë, sepse është një skuadrë me traditë,
Unë futbolin rumun si futbolist e kam prek në vitin 1986, kur skuadra ime ka luajt kundra Dinamos Bukureshtit, dhe atëherë ka qenë një futbol shumë e tradit, një futbol përveç ekipit kombëtar, kishte skuadra shumë të mira, se cishte Dinamo Bukureshtit, Steaua, dhe i shtoj dhe qenë në atë kohë, sepse unë njinim pak me historinë, dhe i shtoj dhe Universitetin e Krajovës si skuadrë të tretë. Pastaj këto skuadrë të tjera kanë dalë më mbrapa, përveç këtyre të trejave. Ka qenë dhe Rapidi Bukureshtit, kanë qenë 4 skuadrët më të mira të Rumanisë në atë periudhë. Kështu që edhe Universitetin e vejnë në rang me skuadrët e para. Edhe ka të drejtë të kërkoj kualifikimin. Edhe unë pëtë isha në pozitat e drejtuesve të Universitetes Krajovës, do të kërkoja me ngulmë kualifikimin. Ndërkohë kemi një vllaznji pa presion? Po, futbol nuk ka me presion. Një skuadrë që të japi 100% që në vetë, do të jetë zhveshur komplet nga presioni, dhe normalisht, ato që themi ne, jo t'japi 120%, jo t'japi 110%, këtës janë, mendimi im është që lojtarët do t'jenë të fokusu t'japin mundësit e veta, dhe mundësit e veta është 100%, nuk është 120%. Edhe të ishe një tjetër, profesor, tifozët shkodranë kanë qënë dhe janë një armë fortë për skuadrën, ku që blu, një pjesë e tyre kanë notuar në Romani për të ndjekur live të ndeshje nesër. Është një mbështetje, një moral më tepër për skuadrën? Po, për çdo skuadër tifozët janë moral, vlerësohen nga djemët që janë brenda për brenda për këtë udhim të gjatë që kanë marrë. Kështu që unë mendoj që është shumë pozitive për skuadrën, por jo vetëm për këtë ndeshje. Është pozitive që vllaznia e tregon që ka tifozë të cilët e dashurojnë skuadrën dhe mu më jep shumë prioritet për të punu qoftë në bashkëpunimin e tyne edhe të jujën si gazetarë edhe të klubit përsa i përket vazhdimësi skuadrës, sepse ne përveç kupave të Europës që janë të parat, na pret një malore shumë e madhe, sepse të gjithë kërkojnë më të mirën përsa i përket skuadrës tonë, vllaznisë. Për të kësaj, profesor, të thime tifozët janë kaq entuziast dhe me dëshirë për kualifikimin sa kanë filluar të mendojnë për turin e tretë për ultimin në Poloni për të luajtur përballë Ukrainës, në skuadrën ukrainase. Nëse do ta mendojmë këtë, atëherë do të jemi shumë të gabuar. Do të jemi shumë gabuar, ne duhet të shohim çfarë do bëjmë edhe dita e pasnesme ose pasnesën darkë do të na sjellin në konkluzione se çfarë bëmë. Nuk duhet të mendojmë që në fillim për kalimin e turit. Po duhet mendojmë që ne të jemi shumë me këmbë tokë, përse duke vlerësu, duke respektu në maksimum kundështarin. Profesor, pas bërë shkodës, kemi thëmë shansë janë 50-50. Jemi e sërishë një të mendim? Unë vazhdoj të jemë, futboli është i cuditëshëm. Është i cuditëshëm, është një sport që kemi pa të gjithat papriturat, qoftë nga krau pozitiv, qoftë në krau negativ. Kështu që do të jemi shumë me këmbë tokë dhe të japim gjithë mundësitë tona. Qoftë se futbollistët janë entuziastë dhe japin gjithë mundësitë veta, atëherë unë s'kam të kërkoj gjë më tepër.